nostro governatore. Governatore Yun ka filluar si drejtori bankës italo-shqiptare dhe për këtë arsye që kur shef në italian për para i duket si kur shef në italo-shqiptar, kur shef në një shqiptar me para i duket si kur shef një italian të lindur në Shqipëri. Në fakt, ndoshta më shumë se 20 vjet më parë, Gianni Amelio erdhi në Shqipëri për të xhiruar filmin e tij të famshëm L'America, që fliste për shqiptarët që shkonin në Itali për të gjetur atje Amerikën e tyre. Vitin e shkuar e takova në Tiranë Gianni Amelio, i cili është një mik i shtrenjtë, që ishte kthyer në Shqipëri për të bërë një film mbi një italian që vinte në Shqipëri për të gjetur punë. Tashti unë nuk dua të them që Shqipëria është vendi ku italianët mund të emigrojnë. Derisa të zgjidhin këtë problemin e 80 eurove, janë apo është apo s'është vërtet kjo punë? Por mund ta them me gjithë sinqeritetin, pra duke përfituar edhe nga pjesëmarrja e kryetarit të Senatit italian, pra që askush nuk e merr për keq. Dhe që po them që Shqipëria është vendi ku sipërmarrës italian mund të emigrojnë. Është vendi ku secili prej sipërmarrësve italian që nuk mundin më, nuk ja dalin dot nga burokracitë, në Itali këtu mund të gjejnë Amerikën, ashtu sikur se thoshte pra gjyshi i Gianni D'Amelios. Mirë, pra, edhe unë do kaloj tani, do flas në shqip, sepse sidoqoftë nuk jemi italo-shqiptar. Është me kënaqësi shumë të veçantë që e marrë fjallën këtu dhe do të përsëris ministrin e ekonomisë duke e filluar me një falenderim jo formal, as protokollar, po shumë të sinqert për ambasadori Gajani, i cili pas më të vogël ndryshim ka një rol të pa diskutueshëm në rritjen e intensitetit marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Italisë, qysh se ne kemi filluar punën në krye të vendit dhe qysh se qeveria e re ka shprehur vullnetin për ta intensifikuar këtë marrëdhënie veçanërisht në fushën e shkëmbimeve ekonomike dhe tregtare. Dhe dua ta falenderoj ambasadorin edhe për organizimin e kësaj javë të parë italiane në Shqipëri, që dëshmon nga njëra anë vullnetin tonë të përbashkët për të hapur një faqe të re në rrugën e bashkëpunimit, dhe nga anë tjetër edhe vonesën, sepse sigurisht në Shqipëri operojnë jo pak ndërmarje italiane, qoftë me kapital italian, qoftë me kapital të përbashkët dhe në jo pak sektor. Por, po të shohim nga njëra anë lidhjet e Shqipërisë me Italinë, lidhjen e shqiptarëve me Italinë dhe vullnetin apo dëshirën e mirë për bashkëpunim mes dy palëve. Dhe nga ana tjetër, shifrat e shkëmbimeve ekonomike dhe tregtare mes Italisë dhe vendeve tjera të rajonit, jemi të fundit. Jemi të parët në dashurinë për Italinë, jemi të fundit në shkëmbimet ekonomike dhe tregtare me Italinë. Jemi vendi më i afërt me Italinë, të tjerë duhet kalojnë për mes nesh, dhe jemi vendi më i largët në radhën e vendeve që shkëmbejnë mallra dhe kapital me Italinë.
Dhe unë dua të shpresoj shumë që prania e rreth 170 sipërmarrjeve këtu për këtë javë të rëndësishme italiane është një gur themeli për të rritur në një rrugë të re bashkëpunimi këtë volum. Dhe për të bërë të mundur që Shqipëria të jetë realisht vendi ku një fluks i ri investimesh italiane do të derdhen në interesin reciprok. Në Shqipëri mund të fitohet më shumë se në Itali. Në Shqipëri paguhen shumë më pak taksa se në Itali. Në Shqipëri ka shumë më pak burokraci se në Itali. Dhe sigurisht që nga ana tjetër, në Shqipëri ka shumë më tepër nevojë për punë dhe shumë më pak kosto të punës se në Itali. Kështu që besojmë shumë që nëse do të arrijmë të kapërcejmë murin e paragjykimeve dhe sigurisht nëse do të arrijmë të vendosim në radhë të gjitha shkallët që i duhen një sipërmarrje për të kaluar më lehtë nga ideja tek realizimi, ne do të kemi në vitet e të ardhshme një transformim rrënjësor të këtij volumi, do me thënë një rritje të ti. Dhe puna që kemi filluar me ambasadorin rrath parë si interlokutori më i afërt, por lejoni ta them dhe më kompetent për problematikat e dyanshme, nga njëra anë të burokracisë dhe të administrimit në Shqipëri, dhe nga nga tjetër të sipërmarrjeve italiane në Shqipëri, ka qenë e fokusuar tek çfarë është detyra jonë. Detyra e qeverisë shqiptare në radhë parë për të marrë një nga një dhe për të zgjidhur të gjitha problemet e vjetra, jo të vështira, por që duhen zgjidhur. Kemi një problem, sepse është një problem i vjetër që ne kemi me Italinë për shumë, që daton në vitin 1958. Unë e fola edhe me presidentin e Senatit, e kemi folur edhe me kryeministrin, edhe me presidentin, i tashtuqyetërit diritto fisso, asaj taksës diskriminuese për Shqipërinë që është bartur vit pas viti, dekad pas dekade, nga regjimi i kaluar tek shpatullet gjitha qeverive demokratike në Shqipëri dhe Itali, dhe sot e gjithë ditën që ndronë aty si një pengesë shumë e madhe për gjithë investitorët shqiptar apo italian apo italo-shqiptar që transportojnë mall në Itali. Dhe që duhet paguaj një taks 4-5 herë më të lartë se gjithë transportuesit e tjerë në rajon apo në Europë, dhe një taks që e paguajnë përveç nesh Irani, Siria dhe Gambia. Një gjë e mbetur nga burokracia që besoj që do ta zgjidhim, por problemet e mbetura nga burokracia nga ana jon ka plot. Dhe për këtë arsye ne kemi ngritur disa struktura. Kemi ngritur Këshillin Ekonomik Kombëtar si një forum i lartë ku ulen bashkarisht gjitha palët, qeveria, biznesi, administrata, bankat, guvernatori i Bankës Shqipërisë është aty, institucionet financiare ndërkombëtare dhe një grup ekspertësh nivelit më të lartë ndërkombëtar, dhe në mënyrë të përmueshme diskutojmë dhe vendosim
lidhur me çështjet strategjike të zhvillimit, me fokus në radh të parë biznesin, klimën e biznesit, lehtësimin e procedurave për biznesin dhe hapjen e perspektivave të reja për biznesin. Këshilli Kombëtar i Investimeve është në krijim sipër dhe po ashtu kemi krijuar grupin e nxitjes dhe mbështetjes së biznesit italian të përbërë nga deputet të kuvendit, të cilët janë një lloj eskorte politike për të lehtësuar komunikimin mes çdo investitori dhe administratës, duke ushtruar presion pozitiv mbi qeverin dhe mbi zyrën e kryeministrit për gjitha ato raste kur duhen përgjigje që vënojnë. Dhe praktikisht besoj që e kemi rritur maksimalisht për kohën që kemi pasur në dispozicion shpejtësinë e përgjigjes. Por ndërkohë, po reformojmë agjencinë tonë të investimeve, e cila do të jetë shumë shpejt një investime të huaja dhe shumë shpejt dera e hapur që jo vetëm do të presë, por dhe do të shoqërojë me procedura shumë të shpejta dhe shumë të lehtësuara gjithë investitorët e huaj në çdo derë të administratës për të bërë të mundur që përgjigjet të vinë sa më shpejt. Dhe nga ana tjetër, do të bëjmë dhe një procedurë speciale, një fast track procedure, ku përkundër një pagese zyrtare do të mund të merret një përgjigje në një kohë rekord. Është një praktikë e njohur ndërkombëtare që ne do të adoptojmë dhe në Shqipëri. Nga ana tjetër, dua të ndaj me ju një shifër që gjithë importuesit dhe eksportuesit e kuptojnë fare mirë: rritjen e madhe të të ardhurave nga doganat dhe tatimet në këtë periudhë relativisht të shkurtër që ne kemi pasur në dispozicion, por duke nënvizuar se nëse krahasuar me një vit më parë, për të njëjtën periudhë, këto të ardhura janë të rritura ndjeshëm, dhe nuk po hy në lojën e shifrave, ka një zë të rëndësishëm në të ardhurat që ka ndryshuar rrejtësisht. Një vit më parë, 10% e të ardhurave të buxhetit vinin nga gjobat. Nga gjobat që në 90% të tyre ishin arbitrare dhe në dëm të biznesit, për të mundur që të mbushej arka e shtetit, pa llogaritur gjobat e korrupsionit. Sot, në gjithë këta muaj, zëri i gjobave është inekzistent. Pra, nëse krahasojmë dy periudhat, kemi dhe 10% më shumë se sa përqindja në duke e të ardhurave të rritura. Dhe tjetra, nëse mesatarja e të ardhurave nga të VSH-ja në të njëjtën periudhë një vitin më parë ka variuar midis 5 dhe 6%, sot mesatarja e të ardhurave nga të VSH-ja është 20%. Pra të ardhurat që mblidhen nga të VSH-ja, që do të thotë një përpjekje shumë e efektshme kundër informalitetit dhe evazionit, e cila do të vazhdoj dhe do të sjell një rezultat ende më të lartë në fund vitit si pas parashikimit tonë. Por, gjithmonë, në kushtet e një klime miqësore me biznesin, në kushtet e një klime ku sipërmarrja ndihet gjithmonë më shumë e shërbyer dhe gjithmonë më pak e rrëmbyer. Dhe
nga ana tjetër, duke parë interesimin e posaçëm që vjen dhe nga Italia për sektorin e manufakturës dhe duke synuar që të kalojmë nga një fazë ende le të themi latente në këtë sektor në një fazë më të lartë ku të punohet me cikël të mbyllur në mënyrë që të ardhurat janë shumë më të mëdha për sipërmarrjet. Ne kemi zhvilluar për 3 muaj rresht një dialog intensiv me gjithë aktorët e sektorit të manufakturës dhe praktikisht bashkarisht me sipërmarrjen kemi arritur në një paket të plot të mbështetjes dhe të lehtësimit të këtij sektori nga ku presim ne të rrisim në mënyrë të ndjeshme numrin e vendeve të reja të punës dhe investimet posaçërisht nga Italia të shumë fishohen në vitet, në 3 vitet e ardhshme. Mos e haroni që ky është vendi ku kostoja e punës është më e ulta në Europë, është më e ulta në rajon dhe është më e ulët edhe krahasuar me Kinën sot që flasim. Duke llogaritur që kostoja e transportit në rast se qeveria italiane dhe parlamenti italian do të veprojnë shpejt për të hequr diskriminimin mbi atë taksën për cilën fola, është më e ulta. Dhe është fakt që edhe nga vende të Azisë dhe nga Kina posaçërisht kemi filluar të kemi kërkesa për spostime të fabrikave në sektorin e manufakturës. Eksaktësisht për të përfituar nga kostoja e ulët e punës dhe nga kostoja shumë e ulët e transportit. Nga ana tjetër, ambasadori theksoi që nuk është vetëm manufaktura, ku ne si pjesë të paketës sonë kemi dhe pagën direkte me 4 paga minimale dhe me dhe pagën direkte të sigurimeve shoqërore për çdo punonjës të ri që merret në arkun e një viti, por edhe sektori i energjisë, i minierave, i turizmit, i bujqësisë padyshim. Dhe këtu tek bujqësia dua të ndalem për të theksuar se momenti kur investitorit italian do t'i kthejnë realisht syt nga bujqësia dhe do të shohin nga afër potencialin e madh të zhvillimit dhe të përfitimit në këtë sektor, ne jemi të bindur se do të kemi të njëjtin efekt zinxhir siç kemi filluar ta shohim në sektorin e manufakturës. Pak a shumë për të njëjtat arsye. Dhe mos haroni që qoftë në njërin, qoftë në tjetrën, qoftë në njërin, qoftë në tjetrin sektor, kemi sot një lehtësim absolutisht unikal për rajonin dhe për Europën të aksesit tek terreni apo tek ngrehina për të vendosur kompaninë me vetëm 1 euro në vit. Përkundër investimit dhe vendeve të reja të punës. Pra kemi hequr procedurën e qeras për muajshme dhe në kaluar një procedur tjetër të shpejt dhe efektive. Përsa i përket energjis, ne shpresojmë shumë që Italia do të kapërcej pengesën që
është i shfaqur lidhur me çlirimin e gjithë rrugës ku duhet kaloj gazsjellësi transadriatik. Dhe nga ana tjetër kemi shumë besim që ashtu si kundër projekti Alter Energy që lidh si përmarjet mes lokaliteteve në Shqipëri, Itali dhe Maltëzi, ashtu dhe gazsjellësi në një mas shumë herë më të lartë do të sjellë mundësi të reja bashkëpunimi mes të dyja vendeve tona dhe mundësi të reja ndërveprimi mes sipërmarrjet italiane të mesme dhe të mëdha. Shumica e sipërmarrjeve italiane sot operojnë në Tiranë dhe rreth Tiranës. Një numër më i reduktuar është në Shkodër, në Durrës dhe në Fierë, por mundësit dhe avantajet edhe të zonave tjera krasuar me këto zona janë në disa aspekte ende më të mëdha. Dhe prandaj unë do t'ju ftoja që t'i shikoni edhe zonat e tjera, sepse dhe mes zonave brenda për brenda Shqipërisë ka mundësi, duhet roket dikush që ka bërë luftë për këtë punë dhe s'ka fituar deri më sot. Shpresoj që tani paktën nuk do humbësh vetëm, do humbim bashkë të dy. Sarau nas konfita italo-albaneza atë son. Do të jetë pra një humbje italo-shqiptare në këtë rast. E fundit, po jo për nga rëndësia, Shqipëria ka probleme, Shqipëria ka të meta, Shqipëria ka mundësi të t'japë shumë arsye për të mos qënë i knaqur, por me siguri Shqipëria ka një virtyt që edhe Italia që e kishte deri para ca kohësh e ka humbur. Shqipëria nuk është asnjëherë e mërzitshme. Dhe është pak po e sigurt që kush vjen në Shqipëri për herë të parë, gjithmonë do të vi prapë. Dhe themi shpesh me ambasadorin që si bëhet për herën e parë, se pastaj herën e dytë gjithë rrugën e gjejnë vetë dhe e gjejnë me kënaqësi. Njerëz që s'duan të vinë në Shqipëri, apo njerëz që janë shumë skeptikë kur i thua hajde në Shqipëri, unë kam parë shumë. Po akoma sot nuk e kam njohur një që nuk do të kthehet prapë në Shqipëri, mbasi ka ardhur. Dhe sigurisht që jo të gjitha arsyet janë tek puna, ka dhe arsyet tjera që unë juftoj t'i zbuloni duke ardhur shpeshe më shpeshe në Shqipëri. Madje ato nga jere janë më të rëndësishmet që bëjnë që dhe puna kur ka vështirësit mos ndjehet aqe vështirë. Është Italia e gjyshërve tuaj. Ajo Italia e bukur që ka Matteo Renzi në mend kur thot La Bella Addormentata. Faleminderit.